Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kemi një pyetje thot, cila vepër e mirë e fshin gjunohën e zinas për dikë që është beqar? Bismillah, alhamdulillah, wahdahu wa ba'du, wa alaika salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Në qovë se gjunohë i zinas, është zina e madhe, nuk është zina e vogël. Zina e vogël është qka? është puthja për shemë. Apo prekja, apo përqafimi. Përveç pendimit, që të mu pëndu të Allah vëzëgjel, kjo bëhet edhe me qka? Bëhet edhe me namaz, që shkohën hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të kaj sahabiu, i cili shkon të pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Rasulullah, thot, e kom taku, thot, një femër, thot, e kom bëhet gjithë që ka bën, mashkulli me femër, thot, e ka puth, e ka përqafu, e ka prek, për pos mardhonjeve. Thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, hajde me neve, me fol namazin. E fol namazin, ma që ta fol namazin, kjo nuk bëhet rahat, pap ngrit, thot, ja Rasulullah, çka me bëhet, thot, une? Thot, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot, a nuk e ne fol namazin me neve? Thot, po. Thot, këto pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, çka? Inna al-hasanati tudhhibu sayyi'at. Punët e mira i fshijnë punët e këqija. Inna al-hasanata tamhuha. E fshijnë. Kon të keqen e fshijnë, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, nëse është gjuna i madh, është zina e madhe, atar ka nevojë për pendim të sinqert. Ka nevojë për pendim të sinqert, robi mu pendu sinqerisht Allahu azza wa jalla. Edhe mu largu për ati më kati, edhe mi shtu veprat e mirat shumëta, jo vetëm namaz, jo vetëm farze, po edhe na file, me boj stik far, me përmenë Allahun azavir shumë, nështë edhe me dhonë sadak, me lezu kuran shumë, me bo pun të mirat ndryshme, deri sa ta shetë që është pëndu sinqerisht, edhe t'ja mërmenje që Allahu azavir ja ka pranu inshallah. Edhe dhe sa ta shetë vetën që nuk po lakmon e ka rrit atë mbërësirën e imanit, shkohën hadith për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që mbërësira e imanit arrit me tri gjëra, një prej tyre është e urren me u kthy në mëkat, ashtu qysh e urren me gjujt në zjarr, njeriu vetveten. Qysh e urren vetën me gjujt në zjarr, ç'është e urren me u kthye në mëkatin që ka bërë, kur ta shekton vetveten e tina, që e ka arrit, edhe bën istighfar, pendohet e kur t'i bjen në men, akoma bën istighfar, pendohet. Edhe i bjen pishmon. Ha? Thot, ah, thot, shka kom bëhune, i mirë une. A du t'ma fale Allahu Azza wa Jall, që shko me taku Allahu Azza wa Jall. Dhe sa ta rri, ta she, që ka arën këtë gjendje, atër kjo është ta i pendimi sinqert. Nuk fejet në të mkatin që ka bëhë me shumë. Kjo është një për kushteve të pendimi sinqert. Që mas më këthy në mkatin e madhë me hashëm të cilin e ka bëhë. Allahu Azza wa Jall, lusim. Që t'a bëj për atyre që të kthejnë vazhdimisht e kaj pëndohën, bën e stikfar, edhe në i fshinë gjunohet tonë dhe në i pranohet dhe e për të mira. O sallallahu ala nabina Muhammed Wahir, davan, alhamdulillahi rabbil alamin.